Trajtimi i mbetjeve në landfildin e Elbasanit sipas kryeministit Edi Rama do shndërrohet në një model që do të shtrihet në të gjithë vendin. Impianti i certifikuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian, përveç përpunimit të plerave, do të jetë në gjendje të prodhojë elektricitet. Ndryshe nga landfildet e tjera, të cilat do t'i kushtonin bashkisë të paktën 2 milion euro, Rama tha se për depozitimin e plerave në Elbasan nuk do të paguhet asgjë. Ne jemi në përgatitje për ta përtrirë këtë eksperiencë edhe në disa zona tjera me shpresën e madhe që në një mas shumë konsiderueshme këtë problem do zgjidhet me themel një herë mirë dhe Shqipëria në një vend i mbytur nga plerët nga katër anët i vetëm për shkak të mungesës pikave të depozitimit për shkak të helmeve që ato prodhojnë, kthehet në një vend normal në këtë aspekt siç e meriton. Ministri i Mjedisit Lefter Koka foli për përfitimin energjetik që do të vijë nga ky investim. Do të prodhojmë përveç 2.8 megawatt, të cilët 0.5 do janë të nevojshme për vetë impiantin dhe pjesa tjetër do të jetë ardhur që do shkojnë në bashkisë Elbasanit, të cilët mund të them që mbulojnë dhe pastrimin e qytetit me ato të ardhur që kanë mbetur. Paralelisht me punimin për përfundimin e punimeve, ka nisur edhe procesi i zhvendosjes së mbeturinave nga Elbasani në Landfield, proces që do të mbyllet brenda 3-4 muajve të ardhshëm.